Filozofia dhe fantashkenca janë dy zhanret e botimeve të reja që prezantohen këto fundjavë në vitrinën e librit. Filozofi bestseller indiano-amerikani Osho dhe autori i njohur John Wyndham me romanin Dita e Trifideve, duke se janë libra që pritet të tërheqin më tepër vëmendjen e lexuesit shqiptar përgjatë ditëve në vijim. Prurjet më të reja në Adriano TC, në këtë fundjavë janë libra filozofik, kryesisht të shkrimtarit të mirënjohur indiano-amerikan Osho, që është Dashuria, Liria dhe Vetmia, dhe kryesorja është Jesh. Përveç librave filozofik, siç është Osho, në librarin ton ka ardhur edhe libri Dita e Trifideve, e autorit John Wyndham. Ky libër i përket asaj letërsie, e cila quhet pas-apokaliptike. Botuesi dhe përkthyesi i librit Dita e Trifideve të autorit John Wyndham, Piero Misha, tregon më tepër mbi këtë botim të ri që tashmë vjen në duart e shqiptarëve në një përkthim dhe botim mjaft serioz, pas suksesit që libri ka pasur në vitet 80 dhe ekranizimeve të shumta të historisë së tij. Është një lloj zhanri të cilin mbas fantazisë, siç është një traditë e madhe e letërsisë angleze që fillon që me udhëtimet e Gulliverit dhe me radhë, jepen në mënyrë të përmbledhur sfidat me të cilat mund të përballet njerëzimi në një moment të tjetër. Në radhë parë është një libër i bukur, një libër që lexohet me shumë kënaqësi, që jo rastësisht është bërë disa herë film nga BBC-a këto vitet e fundit, vitin tjetër do dalë edhe një film mjaft i më spektakolar i Hollywoodit, por te i kësaj është një libër që plotëson një literaturë sa interesante për të lexuar, aq dhe që të vështirë në mendime për gjendjen njerëzore. Përkthyesi Misha, i cili e rekomandon romanin Dita e Trifideve për lexuesin shqiptar, shpreh se zhanri i letërsisë post-apokaliptike dhe fantastiko-shkencore fatkeqësisht në vendin tonë nuk është shumë i përhapur, ndonse në Britaninë e Madhe dhe gjethe kërkesat për këto libra janë të mëdha. Rekomandoj për të lexuar sepse është një libër i rëndësishëm dhe që prezanton një lloj letërsie e cila jo vetëm në gjithë botën, por edhe në vendet rreth nesh, qoftë në Maqedoni, qoftë në Serbi, qoftë në Bullgari, ka lehtësi më të lexuar, kombinon aventurën, është mjaft i këndshëm për të lexuar dhe është një libër që mund të lexohet në çdo çast, me meditimin filozofik, sociologjik, që gjithkush mundet të mendojë që një ditë prej ditësh njerëzit mund të ndodhë. Është një, në dy fjalë vetëm, është një moment kur pjesë e madhe e njerëzimit verbohet për shkak të disa ngjarjeve që ndodhin, dhe ata individë të cilët kanë mbetur që mund të shohin, vlerësojnë jo vetëm sa të rëndësishme janë syt për ekzistencën shoqërisë njerëzore, po dhe se sa e ka vështirë e ka shoqëria njerëzore të adoptohet në kushte të reja. Përveç romanit fantastiko-shkencor të Wyndham dhe botimeve filozofike të Oshos, Dashuria, Liria dhe Vetmia, dhe kryesorja është Jesh, në librarin Adriano TC, lexuesi i kryeqytetit do të gjetë të tjerë tituj të ri, që kanë ngjallur interes për lexuesin si Ankimi Portnoyt, i shkrimtarit të njohur Philip Roth, i cili shquhet për detajet e mpreta, stilin e rrjedhshëm dhe origjinal si dhe sinqeritetin në mënyrën e të rrëfyrit që nga kritika botërore konsiderohet si magjepse. Një botim studimor, siç është praktika dhe teoria e psikologjisë individuale, vjen nga autori i njohur i kësaj fushë Alfred Adler, dhe u adresohet studentëve, por dhe pedagogëve të shkencave sociale dhe të komunikimit, si dhe lexuesit të apasionuar pas filozofisë dhe psikoanalizës. Po kështu nuk mungojnë dhe botimet për fëmijë. Plaku dhe Repka titullohet Porralla ruse, e cila vjen me ilustrime për lexuesin e vogël. Ndërkohë që autori Zylftar Plaku prezantohet me libri me vjesha Ciceroi si Kanarin, botim që u adresohet fëmijëve të grup moshave nga 3 deri në 6 vjeç. Së fundi, një tjetër libër manual me kuriozitete dhe këshilla mjaft praktike për fëmijët është Më ndihmoni të rritem, titulli i cili mbyll dhe prezantimin e botimeve më të reja të kësaj fundjavë në librarin Adriano TC.